Nuk ka asgjë që ka ndodhur për të cilën vetën nuk e fal dot. Nuk ka asnjë gabim që mendon se ke bërë, pas të cilit nuk mund t'i japësh vetes një mundësi të dy. Nuk ka asnjë justifikim që mund të kesh që shërimin e faljes që i adhuron të tjerëve të mos i adhurosh edhe vetës. Është koha ta lirosh vetën nga e shkuara, ti dhurosh vetës një të ardhme ndryshe, të jetosh pa zinxhir në të tashmen, ti e dritë nxirre vetën nga hijet e dëshimit, liroje vetën nga pesha e gjykimit, jepi vetës jetë sërish për te fajsimit. Ka ardhur koha më në fund ta falësh veten. Është një dritë brenda teje që me padurim po përpiqet të shprehet, ka një potencial të pafund tek ti. Mos e lër më gjatë në harres, ka shumë dashuri në zemrën tënde që ke ardhur këtu ta ndash me botën. Je një shpirt i bukur plot dritë, mos e shiko më vetën në pasqyra të thyera, mos i beso fjalëve që të krijuan për vetëm imazhe të shtrembërura. Riktheu në zemër, beso sërish tek jeta. Ka ardhur koha ta falësh veten, ti japësh vetes një mundësi të dytë. Falja është hinore, falja është fisnike, falja është virtyti njerëzve të mëdhenj, falja është dritë që dhuron fillime të reja, falja është ilaç për shpirtin, falja është shërim për trupin, falja është çlirim për mendjen, falja është mrekulli për zemrën, falja që vetëm ti mund t'i japësh vetes. Është rifillimi që gjithmonë ke dashur. Çdo rrëzim gjatë rrugtimit ishte një mundësi për t'u rikthyer me më shumë urtësi. Çdo lëndim që ka ndodhur ka krijuar më shumë hapësirë në zemër për të mbajtur më shumë dashuri. Çdo ringritje pas një disfate ka sjell tek ti më shumë fuqi. Le të ketë falënderim për çdo pjesë të rrugtimit, sepse pa to nuk do të kishte kthim në vërtetësi. Është një dritë brenda teje që me padurim po përpiqet të shprehet, ka një potencial të pafund tek ti. Mos e lër më gjatë në harres, ka shumë dashuri në zemrën tënde që ke ardhur këtu ta ndash me botën. Je një shpirt i bukur plot dritë, mos e shiko më vetën në pasqyra të thyera, mos u beso fjalëve që të krijuan për vetëm imazhe të shtrembërura. Riktheu në zemër, beso sërish te jeta. Ka ardhur koha ta falësh veten, ti japësh vetes një mundësi të dytë. Falja është hynore, falja është fisnike, falja është virtyti njerëzve të mëdhenj, falja është dritë që dhuron fillime të reja, falja është ilaç për shpirtin, falja është shërim për trupin, falja është çlirim për mendjen, falja është mrekulli për zemrën, falja që vetëm ti mund t'i japësh vetes. Është rifillimi që gjithmonë ke dashur.